magazzino e chissà dove gemma e gemma. E chissà come so quei tipi. E chissà come va mai. Kishte shtat dit e shtat net që po e kërkonte. Ja për ka qaj u i kërkët. Hajdo bakë që minë së të pinë se nuk gjenet me hajtë. Ah, me nërë hajtë rëdjas. Se vetëm të rëbota gjizë më kam me të kujti për ti. Ja së gjenë të jatë kërkët. Ose më të jatë një bujgjët një e tjetët. Unë e gjatë jatë orë në një. Tak, mi shikonte në sytë. Jere ta një banë, në shënë banë. E, më në tjerë. Unë e zgjatë e prapto. A i lindë zë gjerë, ta, lindë e fustë e kokë. Edhe kur minë ato zë gjua e frove me tolë. Dhe e shdë pja pas ta. Se e kam rranë në një bukë më nga këtë e pje. Për në vitë në bajtuar në të zëjnë të komari malë. Nuk e kuptohet, ishte ca i trash, ja punoj jau. Po, goma e fatë. Ah, e ndjef të përëndje që me tha i kramë në la. Po, po, shme, po, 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 A me dhe bek me në gjyqin e njëzve, dhe? Më po gjikon nga qypa dhe nga hebeta e kisë gjithi plotë. A maskara. E dhe më gjithi mëj. Ore, po që the si bosh, s'ke të drejtë. E, zem një rrugë edhe lënë për bëzë jarbi. Më ka renë në sy një gëmarë pullalie. E, rëndë kole e hini të i shokë, me agaj, me kardije, me bumbashire, i të dhele tona, i të më gëmarë. Një gëmarë pullalie. Pullalie? Gëmarë, po zhije, shko se të kam dërë ka ditë. Unë nuk kam halë e ju ta. Po pëse me nuk kam halën e? Nuk kam halën e gëmarë. Nuk të ka humër jo, të kam dërë ka ditë. Se përnë gjyqin e njërë dhe po gjyë bëfësha, grofën i bëfësha. Se ashtu si gjykon a ije, vetëm gëmarë gjykon të halë. Gëmarë, gëmarë. E të pëse. Po të këtë njërë e njërë, një ka ditë dhe dhe i për e pashare. Qa thonë ka dhe babaj? Nësë t'i kemë bërmashës ma gjithë. Dhe në ta shumë atë kabinë në do t'i rëfejmë torbët. Për kese nuk e fut kokë në torbët, këta mitë janë talu me ne. Ama po e futi kokë në torbët, pa një pa dy është gomari yna jërë. Po, se një një shkab që ka fush kokë në për torba. Ha, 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 ha. Rëmi së fshatari pa t'i alëzur zënë për t'i gjetu mashën e ti. Ecë, ecë, arritin një qytetë. Në atë qytetë, në rëmëllë ka dhe prapë që rëtiste e shëriatën si t'i bëndë e qëri. A i dhëndë e dyre, u jetë të rrugë i zëngave dhe dërgë në lëbërë, ata që shkëllin në kone pepe. Në i fjallë, ata që zdigjone ullrat e mbretit. Gjithimi Istanbul'da kazandım, haydut efendim. Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Kurdo! A ga i fshatit ankohet se njera nga pullat e tua? Njera! Po unë një pull ka më ka di efendi! Një vetëm? Një që më rovë sa malit e fushës! Lopë, kamë, shqera, të kamë! Po ku paske një përse nuk e ruam? A ka i akorët se pulla jote është zëmë duke ishtë qukitur në sjetë kalinjë të grujë? A pulla është ajo ka të fëndisë, supe? Pullë, për jamur ka poshë që të punoj, qimë dhirë të punoj? Se kemi ligjë këtu, kemi shëriatit. Po shtot ligjë ka të fëndisë, shtot shëriatit? Bismillahi. Pullë, thamë. Nëse fillon pullja, me lje. Pisqon, pizëven, puqër, pucak, pullë.
Shëria ti thot që ti do t'i japi Shagajt të tëra vezet ti do bëj pulla jo të këtë ku tjetë. A djetëndi, pa jo njerë që ki t'i kalit i Agajt? Njerë, po që ngo për mirëma. Pa na i vezet do t'i japi Shagajt. Po më mirë ja pullën unë, e laj duar fare, e? Jo, pulla është e jotja. Këshu thot Shëria ti, pulla është e jotja. E pa unë do t'a therë? Po e therë e 20 vjetë burke! Ja fitë të bërë! Po sigur të ngordë! Sa kërështë të ngordë? Pa një të ri pullës pasun e të ruaj shëndetin! Si? Se këtë ndëm! Ime në gjantime ku se vezët? Vezët jenë të Agaj! Po që ashtu të të ligja ka tje fëndi? Se nuk të përqenë ligja t'ju sojsezën? Që shtë ajo fjallë si s'me përqenë? Unë zdi të këndoj varpër se dhe këngës do t'ja merja po. Po mire ka t'je pëndi, për qëto të e ligja, qëto të shëriati, që të shpiju në të vezet a gajtë, zjera po të skukjera. Ava është të shojnë. Me se fillu veza me zë? Me për. Me për. Me rëmë e vullhumbur. Në ma që këtë qypi në bjerë. Ashtu, që do të shkëtë? Shini ta njësi do të adre dhe shërihatin e. Bull, veli, vervacuk, velikjo, rez. Tu nuk ka një. Që ka të gjypa një përmë? Nuk dhe gjerë. Nuk bërë të një shenë? Nuk më gjerë, janë që rrështë. Po që shikohet në mos pashtë të nesër me? Që njëre ke pullin t'i gjatë një? Të dhezë. Të pullat e zeza ka regullat të tjera këtu. Me të buta apo? Të buta fare. Kur pullat, kujdes kypin do të derdi se këtë ndi. A një bosh është ai? Bosh? Bosh. Bosh fare? Fare, fare, ja. Ska gjë. As pull nuk ka gjë. Vete të vendimi i parë, është i kërë. E di, më duke të shgomari imë. A jenë që prava një atë që të bullon ma që imë. U shoti atë njësë të ndjerë, tjashtë të ndjerë. Po këtë ka qeni urtë, pa? Nuk është a je, po nuk më njohë. Po shpallin në ndime për sa gjyqin që kejmë bërë më pa. Ma të baxi pa ditë të lojiskën se ka goditur me shqenjë. Gjyti të nënë të lojiskën me 50 burë! Të një kjenë me gjallë të soli tërua, në matua nuk të gjenë! Nuk e soli matua, jenë e soli tërua! Po pëse s'pua të thënë në rëzë të vetë? Vashun! Po unë që që puta tojë o mbërënda! Këti, këti! Gjyti të nënë të lojiskën me 30 burë, po të ka goditur me shqenë! Po, tojë u ashpëtojë se ka goditur vetër me otinë! Ishtë apo nuk ishte këmba e tollës brënda në opim, kjo nuk ka asë një rëndësi. A jeshe, pra Allah, pa t'i rëfej torbënu? Një mal, ankohë të grilë. Ja ka kafshua qeni bimbashit. Bimbashit nuk ka faj. Gjyqi vendos të dhërë në vëndër e të thimë. Djalë ja mojt të këthej të kafshoj qeni në bimbashit. Si që bëjt, ja bëjt! Ka prorë njerë një torë pa ty! Në shumë, në shumë! Krye plako në rushit, qëtarët e patitën se kanë rënë parate njerë nga përqes me lefetit! Përqes nga këtu s'ka të shkojtur as gje! Saj punë do t'i dari ujit në lonë! Me kaqë gjeqi mbele! Apo zakoni zakonës, ore! Po kam 7 ditë që pëtë kërkojmë!